Qeveria shqiptare ka vendosur të bëjë ndërhyrje në katër ligje në fushën e mjedisit, duke synuar të forcojë masat administrative për ndotësit, që nga individët deri tek bizneset. Ministrja e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro bëri me dije se gjobat do të rriten me 30%. Ndryshimin, amendimin e katër ligjeve në fushën e mjedisit, konkretisht ligjin për mbrojtjen e cilësisarit në mjedis, ligjin për mbrojtjen e mjedisit, ligjin për mbrojtjen e biodiversitetit dhe ligjin për vlerësimin e ndikimit në mjedis. Masat administrative, gjobat me cilat duhet shoqërohet ky proces, janë jo thjesht pjesë penalizimi, ndëshkimi, por edhe masë edukimi po aq. Prandaj, të gjitha masat ndëshkimore të parashikuara në këto katër ligje rriten me rreth 30%, por më e rëndësishme është që ato kthehen më njëherë në titull ekzekutiv për të ruajtur efektin e tyre ndëshkues, korrektues dhe edukues. Asnjë gjë nuk kemi kundër aktivitetit industrial dhe gjithë aktiviteteve tjera ekonomike në territor, por duhet ta kuptojmë që nga individi më i thjeshtë, i cili ndot natyrën mbasi ka bërë një piknik, deri tek kompanitë e mëdha, janë të detyruar të investojnë po aq, të jenë të vëmendshëm po aq sa për biznesin e tyre dhe në masat investuese për të mbrojtur mjedisin, cilësinë e ajrit. Sipas Kumbaros, me ligjet e vjetra mbledhja e gjobave ishte e vështirë për shkak të procesit të zgjatur të ankimimit. Ministria theksoi gjithashtu se do të vijohet me ndërhyrje të tilla në ligjet e tjera, siç është ai për menaxhimin e mbetjeve për të cilin po punohet, për të përgjigjur realitetit të ri që lidhet me shtimin e numrit të turistëve.